Disa thonë se pyetja më e rëndësishme në jetë është a ekziston Zoti? Unë them se pyetja më e rëndësishme është a e njeh unë Zotin që ekziston? A i di gjërat për të? A e njeh atë personalisht? Studimi për Perëndin, siç ai e ka shpalosur vetën në shkrimë, është studimi suprem i të gjithë jetës. Ai ndriçon mendjet tona, çetson nervat tona. Pastron motivet tona. Shton sigurinë dhe forcon ndikimin ton. Është tema më rëndësishme që mund të studiojmë njëherë, sepse Zoti është kulmi i të gjithë realitetit. Mësoni rrëdhë Zotit më shumë nga sa dini dhe afrojuni ati më pranë nga sa jeni. Mendoni për diturin e përëndis, e cila është miljarda herë më e madhe se sa njohuria njërzore. Ajo është e pafundme. Mëndoni për diturin e përëndis, Gjdo pjesës e njohurisë përëndis e përëndisë është gjithmonë e pranishme në mendjen e ti. Ajo kur nuk humbet dhe kur nuk venitet. Përëndia i ditë gjitha gjërat me njëherë me përso smërit të plotë dhe i ditë gjdo element të mund shumë njohurie në lidhje me gjithë shka që egzistohën sot ose që mund të egzistohi gjithandej në univers në gjdo kohë të sëshkuarës apo që do të egzistohi ndonjëherë në gjdo kohë që do të vijë ndërsa implikimet e një urisë e përëndisë në bëgjithë shka për fshirë dhe ne mund të duken si friksuese, është plotësisht e kundërta. Përëndia nuk do t'ju keq kuptoj kur, a i kur nuk e kupton diçka gabim dhe asgjë që ju mund të bëni nuk e pengon kur të shurin e t'i për ju. Në mesajin e sotëm, ne do të vazhdojmë të kalojmë kohë me përëndin që ju ndoshta nuk e njëkni, i cili është gjithashtu edhe përëndia që ju do më shumë nga sa ju mund të mendoni, Kështu i qëndroni me ne në programin e sotëm të moment vendimtar. Sot, unë dëshiroj të flasë me ju në lidje me një pjesë të natyrës e përëndis që mund tjetë për ne më rëndësishmja nga gjdo gjë që kemi mësuar dheri tani. Ne e quajmë këtë në teologi, gjithë e përëndisë. Dhe kjo do të thotë vërtet se ai është një perëndi i gjithë dijshëm. Ai di gjithçka. Në fakt, a keni menduar ndonjëherë se asgjë nuk i shpëton perëndis? Kjo do të thotë se ai jo thjesht kujton diçka. Ati kurrë nuk ndodh të vi një mendim i ri apo që një mendim i vjetër të shpëtoj kujtesës së tij. Kurrë nuk bluan në mendje që të gjejë se ç'duhet të bëj. Ai nuk endet në kujtime në lidhje me diçka, ai kurrë nuk çuditet. A i me njëherë dhe përjetësisht ditë gjdo fakt në lidhje me gjithë shka, ku do, për gjithmonë dhe a i e dhja të përsosmërisht, plotësisht dhe pa gabuar kur. Përëndia kur nuk ka mësuar ditë shka. A i nuk mund të mësoj ditë shka. Mund tjetë e habitshme të thua është se përëndia kur nuk ka mësuar dhe nuk do të mund të mësoj, por nëse përëndia mund të mësoj diqka, që a i tashmë nuk e ka ditur, a i nuk do tishte përëndi i pa fund, nuk do tishte i përsosur, nuk do tishte i përjetëshëm dhe nuk do tishte përëndi. Në këtë mesaj, unë dëshërojt ju themë, se ju keni një përëndi, që ju njeh ju dhe ju do ju. David i për këtë në psalmin 139, dëgjoni gjoni fjalë të ti, a i tha, ti më kehetu o rëzot dhe më njeh. Ti e di kur ulem dhe kur ngrihem, Ti e kupton nga larg mendimin tim. Ti e shqyrton me kujdes e cjen time dhe pushimin tim dhe i një thell të gjitha rrugët e mija. Para se të jetë fjala mbi gojën time, o Zot, e di atë plotësisht. Si pas këti pasajji, përëndia ju njehë më mirë nga sa ju e njëhë një vetën të uaj. A i e di gjendje në shëndetit të uaj. A i e di temperaturën e emocioneve të uaja. A i e di nivelin e besimit të uaj dhe pastërtin e mendimeve të uaja. A i e di pjekurin e shpirtit tuaj, a i di lëndimet që ju fshihni në të shkuarën tuaj dhe frikën që turbulon të ardhmen tuaj. A i e di se qëfar do të thoni nesër. A i di qdo fjalë që ju do të flisni dhe qdo bashkëbisedim që ju do të bëni ndo njerë jetën tuaj. A i e di kur ju do të vini dhe do të shkoni, kur qëndroni dhe kur uleni edhe kur bini dhe kur ngriheni. Davidi është ka që e emocionuar, ndërsa mendon për këtë të vërtet mbi përëndin, sa që a i shkruan në psalmin 139. Unë jam kryuar në mënyrë të mrekuluar, kockat e mija nuk ishin një fshecht për ty kur u formova në fshechtësi, dhe sytë tu pan masën pa të trupit tim. Dhe përëndia ka planifikuar që më parë gjdo ditë jetës së Davidit. Psalmi 139, vargu 16, thot dhe në librin tënd, ishin shkruar ditët që ishin caktuar për mua me gjithë se asë një prej tyre nuk eksiston ende. Atere, si duhet në bëjtë ndihemi kë gjë? Letë në e thotë për sëri Davidi në psalmin 139. Më përqenë shumë deklerate e parë. O, sa të qmura, janë për mua mendimet e tua o përëndi. Hmm, sa i madh gjithë numri i tyre. Po të doja ti numroja. Do të ishin më të shumë se rëra. Kur zgjohem, jam ende me ty. Kur nuk kam menduar vërtet për këtë më parë. Mendimet që Perëndia ka në lidhje me mua dhe sa të çmuara janë ato. Ashtu si i gjithë atributet e tjera të përëndis, edhe natyren e gjithë të përëndis, ne e kemi të pamundur të kuptojmë. Kur Zoti Jezu Krisht ishte në këtë tokë, në mësuam sa i me vullnetin e ti e zhveshi vetën e ti nga përdorimi i pavarur i atributeve të ti, a i nuk luan të përëndin, nërsa i këtu në mish. Por në disa raste, veçantia e Jezusit dhe hynia e Jezusit dhe gjithë dishmëria e ti, dilte në pahë. Më lejoni t'ju të tregoj ç'do të them. Tek u ngjit Jezusi më njëherë i dinte mendimet e ja të gjithë atyre që e rrethonin atë. Mateo 12 na tregon një histori në lidhje me një burrë të demonizuar i cili shkoi te Jezusi dhe farisejt po flisnin në zë me njëri tjetrin pikërisht për këtë trazir. Dhe në vargun 25 ne lexojmë por Jezusi i dinte mendimet e tyre. Kur një burrë me një dorë të tharë shkoi te Jezusi, kritikët ishin vërtetë të shqetësuar, por Luka 6:8 thotë por ai ua mendimet e tyre dhe kur turma dëshironin të nderonin Jezusin si mbret. Biblia në thotë se a ju tërhoqë, sepse a i njëhtë të gjithë dhe sepse nuk ishte nevoj që ndo kushtë jep të dëshmi për njëriun, sepse a i e dinte të shkishte brenda njëriut. Po kështu gjoni 6.61 në e thotë këtë për Jezusi duke ditur në vetë vete se dishepojt po murmurisnin për këtë, u tha atyre, kjo po ju skandalizon? Dhe disa vargje më poshë gjoni shkrojë, Në fakt, Jezus je dinte që në filim, kush ishin ata që nuk besonin dhe kush ishte aji që do të tratëton të. Wow! Edhe në humanitetin e ti, gjatë ditve të shërbesës të ti toksore, kësore, Jezus i duke i se zotron të këtë perceptima po njëri për te shkallës e kapacitetit njërzorë, Në një rast tjetër, në librin e Mateot, ne letzojmë këto fjalë. Jezus i pëthot kështu, mjerë ti Korazin, mjerë ti Betsaida, sepse nëse në tiro dhe në Sidon do t'ishin kryer veprat fuqishme që u bëndër ju, prej kosh do t'ishin penduar me thes dhe hi. Ta një ndaloni dhe mendoni për këtë, si mund t'a dinte Jezus i këtë gjë? Si mund t'a dinte Jezusi se qfar do t'kishtë ndodhur në qytetet largëta, në një situat hipotetike? Nga ky pasaj, në mësojmë se gjithë di shmërie e përëndis do të thotë, se a i di jo vetëm të gjitha ato gjëre që janë aktuale, por a i di edhe gjdo gjë që është të mundur. Nuk ka asë një qështje hipotetike për përëndin. A i e di mënyrën se si gjdo njarje do të ndodhë të esgjidej nësa ajo do të ishte implementuar. Psalmi 127, vargu 4, thotë, Logarit, numrin e yjeve, dhe i thërret të gjitha si pas emri të tyre. A e dini se përëndia i qilit ka një emër për gjdo yllë dhe i thërret ata me emër? Ta një kjo është ajo që ju bëni me kafshët, përëndia e bën këtë me yjet. Luka 12 thot, a nuk shiten val 5 harabela për dy pare, e me gjitha të asë dhe një prej tyre nuk harrohet për para përëndis. Wow! Ma dje dhe flokët e kokës janë të gjitha të numruarë. Dhe dini qëfar, ndërsa e dhe sytë shohë përëndia nuk e ka patur vështirë me të sa prej kush. Jo bi thot, ti numron hapat e mi. Me se aplikacioni hapave ishte i pari që i numroj, apo ja jo. Përëndia e ka bërgë të që nga përjetësia e shkuar, ka numruar hapat tuaj. Një shkrimtar e thot kështu, përëndia di temperaturën e gjdo yli, di përbërjen e gjdo planeti, Di masën e gjdo galaksie dhe drejtimin e gjdo komete. A i di formën e gjdo kristali bore dhe formën e gjdo guaske deti. A i kupton të gjitha misteret e thelsive poshtë dhe misteret e lartësive. A i e di se qëfar shtrijet përtej galaksive dhe përtej varit. Dituriet i shkon aq lartë sa qieli, aq thellë sa oqani, aq gjerë sa kozmosi dhe shtrijet sa përjetësia le bro rasim për perëndinë e gjithë dishëm, a nuk është i denj për lavdërimin ton? Mirë thoni ju doktor Jeremia, është një vërtet e lartë defisnike. Dhe sigurisht ai është i denj për lavdërimin ton. Ai di gjithçka. Por çfarë do të thotë kjo për mua? Si mund ta kuptoj unë këtë? Si funksionon jetën time dhe do të më pëlqente të ju japja 3 apo 4 gjëra që ju duhet i mbani mend? Para së gjithash, Letë flasim për gjithë e përëndis dhe rëfimin e mëkateve tona. Natyra e gjithë e përëndis nuk është thjesht një studim akademik. Dëgjoni ashtu si cilësit e tjera të ti, gjithë nuk është një tem që mund të mbyllet me një tekst të shkruar dhe të harohet. Ajo ka një ndikim të jashtë zakon shumë jetë në për ju dhe për mua. Këtu sot, pikërisht aty ku jetojmë, saktësisht në mestre thanave ku në ndodhemi. Ne duhet të pranojmë së pari se gjithë di shmërije e përëndis do të thotë se nuk mund t'i fshej më kate tona prej ti. Ja se qëfar i tha Zoti Jeremias, profetit. A i tha, mundet dikush të fshijet në vendet të fshekta në mënyrë që unë të mos e sho? Kjo është një pyetje retorike. Dhe përgjigja që pritet është jo. As kush nuk mund të bëjkëte. Të kebrejnëve thuet kështu dhe nuk as një kryesti e të jetë fshehur para ti, por të gjithë e janë lakurik dhe të zbuluara për parasyve të ati, të cilit ne do t'i japim logari. Ta një disa, disa po mendojnë, oh, kjo është e bukur, dhe disa po mendojnë më mirtë mos kishtë ardhur sot në kishë. Që të më kujtoje se përëndia di gjithë shka që ndodhë në jetën time nuk ka as gjë që Perëndia nuk e di më shtem. Ja di çdo të fshehtë, çdo mendim të fshehtë, çdo plan të fshehtë. Nuk ekzistojnë dëshira të fshehta dhe as frikra të fshehura, çdo mendim që na shkon në përmend. Perëndia e di më një herë. Cektësia e të gjitha justifikimeve tona do të venitet për parafronit të përëndis, sepse a e shërë realitetin dhe plotësin e faktit se ku shemi dhe qëfar kemi bërë. Dhe kjo është arsyja pëse Jezus Krishti e në këtë tokë, dhe bëri një jetë të përsosur, të hapur e të drejt, vdiqë publikisht për parat të gjithë botës, ungrit për sëri në fitore, dhe kur ne e kuptojmë se nuk mund të fshiemi nga përëndia, e as nuk mund im tona, të imbajmë më katë tona lërgësyrit të ti të gjithë do të arim në rëfim dhe për mes krishtit edhe në falje. Dhe Biblia në thotë, ku shifshe shkeljet e ti nuk do të ketë mbarësi, por a i që i rëfen dhe i braktis ato, ka për të fituar më e përëndisë. A nuk ju duket marzi që ne përpichemi të imbuloj më kate tona nga një përëndi i gjithë dishëm. Ne marim poza, ne rotullohemi, ne bëjmë gjithë këto gjërat të reme të cilat ndodhin dhe mund të funksionoj me ata që ne i njohim në mish, por nuk i bëjmë në një përshtypje përëndi sepse a i e dinte që ne do t'i bënim ato për para se t'i bënim. Dhe ja jo gjë që ju duhet kuptoni. A i nuk reshtë se ju dashur i përgjatë procesit, dhe a i dëshiron që ju të njihni gëzimin që si falja për atë që ju bëni që është e gabuar, dhe nuk ka përse ju të mos ndije një rehat të shkoni e të atregoni ati, sepse a i e të e di atë. Kështu rëfeni më ka të tuaja, e dini qëfar do të të rëfim, do të të thua është të njëtë gjë një që thotë edhe përëndia për më katin tëndë. Rëfeni tuaj, thua i se ju vjen keqë, këtheo në rrugë në durë dhe ecë përpara por për pjekjet, për të fshehur më katin tuaj, apo të menduarit se në një mënyrë mund të ambulloni atë nga përëndia i pjotë fuqishëm dhe i gjithdishëm, nuk ka asë pa kuptim në të vërtet. Dhe kjo do t'ju vjedh gëzimin tuaj dhe misin tuaj me përëndin. Nuk do t'ju avjedh shpëtimin. Davidi jetoj për të sako në këtë mënyrë, ju kujtojt dhe a ju lutë o zotë përëndi këthem gëzimin e shpëtimit. A i nuk e humbi shpëtimin, por humbi gëzimin. E keni humbur gëzimin? thjesht shkoni dhe i tregoni Perandis se çfarë po ndodh. Kjo është mënyra se si gjithdijshmëria e Perandis ndikon në rrëfimin më e mëkateve. Le të flasim rreth gjithdijshmërisë së Perandis dhe misisionit son me Perandin. Kur ne fillojmë misionin ton me Perandin përmes Jezu Krishtit, do të fillojmë vërtet të kuptojmë dhe të ngazlëhemi në gjithdijshmërinë e Perandis, sepse ai është një inkurajim i jashtëkonshëm në ecjen tonë të përditshme. Ne kënaqemi me sigurinë e diturit, sa ai na njehne. Ai di gjithçka për ne dhe a i përsëri në done. Dashurie ti, gjithë dishmërie ti janë të pa fund që do thotë sa i kur nuk mund të na njohë më mirë apo të na dojë më pak, se sa pikërish në këtë moment. A i është një perëndi, plot fuqishum, i plot fuqishëm i gjithë që di gjithë shkambi faktin se kushemi, dhe që na do përjetësisht dhe pa fundësisht, dhe a i nuk mund të na dojë kur më pak dhe nuk mund të na dojë kur më shumë, sepse a i na do për sosë në gjithë shka që ne jemi. Disa nga ne vuajnë sepse në mardhënje tona njërzore, dashuria shumë shpesht bazohet e kësjelja. Unë do të të dua nëse bën këtë dhe atë dhe kur të mosë bëjmë këtë dhe atë, ne na thonë se nuk në duon. Ne e dëgjojmë gjdo loj justifikimi për thyërje në mardhënjeve si nuk ndjemi të lidhura, po nuk ndjemi më dëshurin tënde, apo gjërat të tila, por mos u shqetsoni për lidhjen me përëndin, mund të keni besim. Pavarësisht se qfarë bëtë sot, përëndia ju do po a shumë sa që dhe dhe dje, dhe do edhe tje, dhe a do t'ju dojë po ka shumë edhe nesër. A i është një përëndi i gjithë dishëm, Dhe dashuri e ti Nuk do të ndryshoj kur gjithsesi. se kjo nuk do të thotë se ju duhet bëni gjërat e cilat e ofendojnë përëndin Absolutisht jo Rëfimi Kjo është mënyra Se si e bëni zemrën tuaj të, të drejt me përëndin E dyta Timoteo 2.19 thotë, Me gjitha themeli i fort i përëndis që ndroni pat tundur dhe ka këtë vull Zoti i nje të vetët Kjo është një premtimi veçant për besimtarët A i e di se ju jeni të ti dhe se i përkisni ati, ju jeni fëmi të mbretit. Së treti, kjo bëhet gjithmon e më e vështirë. Jo vetëm për të kuptuar, por edhe të shpjegohet. Gjithë e përëndis dhe lutje tona. Gjithë e përëndis ka të bëjë shumë me mënyrën se si lutemi të një më të gjoni me kujdes. Zoti Jezus në thot që ti qasëm i përëndis në një mënyrë të thjesht dhe të sinqertë dhe me siguri të plot, sa i tashmë e di se për qfar kemi nevoj për para se ne tja kërkojmë. Dëgjojnë i këtë. Mos u shqetsoni pra duke thënë qfar do të hamë, ose qfar do të pimë, ose me qfar do të vishemi, sepse janë paganët ata që kërkojnë të gjitha këto gjëra. A ati ju e që pra e di mirë, se ju keni nevoj për të gjitha këto gjëra. Dhe unë e di se qfar po ju në mendje. Nëse përëndi e di se qfar na nevojitet, pëse duhet të A nuk është një hargjim kohë të flasim me përëndin kura i të shmë e di për qëfar kemi nevoj dhe qëfar do të themi? Përëndia në ka urdhuruar të lutemi edhe si kur të mos dinim as gjithë tjetër, kjo do të mjaftonte. Edhe nëse në kuptojmë dinamikën e lutjes, në Bibel e të lutemi vazhdimisht pa u lodhur. Kështu nëse përëndia thotë se duhet të lutemi, duhet të lutemi edhe si kur të mos i kuptojmë disa nga qështje të përfshira. Por letë flasim për këtë qështje. Perëndia na ka urdhëruar të lutemi dhe kur ne lutemi jemi duke bërë saktësisht atë që Zoti na ka thënë të bëjmë. Dhe a keni zbuluar diçka? Shpesh na ndodh që ndërsa ne lutemi, vetë ne fillojmë të kuptojmë se çfarë na nevojitet vërtet. Lutja është mënyra se si zbulojmë në nështrimin ndaj vullnetit të përëndis, dhe nuk lutemi për nevoja tona që ti kujtojmë përëndis që i kemi, por për të pranuar se aji është burimi që siguron gjithë shkapërne, dhe për të shprejur sigurin tonë të dhe për të falenderuar për atë që i bënë. Perëndia me njohuri të përsosur e di se si do të zhvillohen ngjarjet dhe përgjigjet e ti për lutjet tona ndihmohen nga gjithdijshmëria e Ti. Ai na ndihmon që përmes lutjes të rritemi në nënshtrimin ndaj vullnetit të Ti të përsosur, ndërsa ne i çojmë kërkesat tona tek Perëndia nuk na duhet të shqetësohemi të kemi ankth se mos ndoshta harrojmë ndonjë detaj të, të panevojshëm. Ai e di më mirë se sa ne se çfarë na nevojitet dhe lutja është përputhje me Perëndin. Më dëgjoni mua lutja në ndryshon ne. Kur ne lutemi dhe lidhemi me përëndi në lutje dhe ne e kërkojmë me zelë vullnetin e ti në jetën tonë, ajo që ndodhë nuk është që përëndia lëviz në ndonjë mënyrë për ne, por ne lëvizim drejt përëndis dhe kur jemi në përputhje me përëndin, ne jemi në nëburimin e bekimit, haleluja! Lutja ka të bëj me të qënit në mëjësi me përëndin, që ju të qëndroni në përputhje me përëndin. Dhe po, kur ju e bëni këtë, përëndia u përgjigjet lutjeve. Keni menduar në njëherë se përse shkrimi thotë, nëse kërkoni diçka si pas vullnetit të ti, a i do të bëj? Qëfar do thotë kjo? Duhet të jeni në përputhje me përëndin, dhe të kërkoni që të doni, sepse nëse jeni në vullnetin e ti, ti jeni të sigur të se a i do të i përgjigjet lutjes. Dhe pastaj, ja dhe diçka, që kam bushur shumë libra teologikë në përpjekje për t'ju përgjigjur kësaj pyetjeje. Gjithë di shmëria e përëndis dhe vuajtja jonë. Disa nga ju duhet të gjojnë me vëmendje. Gjithë e ti vjen për të duruar në vuajtje tonë. Duhet të them do njerë diçka do të nëndodhë dhe është ka që dhimshme, sa që ne nuk dim si të shprejmë, ma di asme miqë tanë më të afertë. Dhe ne dëshirojmë të kemi dikë që mund të kuptoj shpirtin ton, edhe sa inkurejuës është të dim, se përëndia i plotfuqishëm është një miki gjithë dishëm që qëndron pranesh më shumë se një vla dhe një gjithë do pulsim të zemrëson. Êshtë e vërtet që a i mund të mos në i zbuloj të gjitha zgjidjet me njëherë, por ne mund të jemi të sigur të sa i ka përgjigjet a i di zgjidhjet, a i zgjidh vështirësit, a i mban premtimet e ti, hiri ti është gjithmoni mjaftu e shumë dhe mbit gjitha, a i e nje zemrën tonë dhe dhimbjen tonë për mes gjdo Ne nuk jemi të gjithë dishëm, por përëndia është, dhe në ko sigurisht në mund t'i besojmë një përëndie që është i sigur në të gjitha gjërat. Jeta e kryshterë është një jetë besimi, e cila është e përshkruar të kebrejnve një Besimi është sigurie i gjërave që shpresohen, tregimi i gjërave që nuk shihen. Qfar do thotë kjo? ne mund të rip përkuvizojmë në këtë mënyrë. Besimi është i besosh përëndis, kur përgjigjet nuk në janë shfaqër ende. Ndo njerë në lutemi, dhe nuk në duket si kur përëndia po në të Kjo është koha kur duhet qëllimi i besimit nëse e njohim Perëndin, ne e dimë se ai është një Perëndi i denj i cili na do. Ne kemi parë shenjtërinë e tij dhe besnikërinë e tij dhe ai nuk ndryshon kurrë, dhe ai është i mirë dhe është i plot fuqishëm. Shumë shpejt ne mësojmë se ai është i dashur. Ne dimë gjithë këto gjëra rreth Perëndis. Kështu që kur ne nuk e dimë çfarë po ndodh, duhet kapemi fort pas këtyre gjërave që dimë. Dhe pikërisht atëherë ndodh besimi. Ne besojmë tek Perëndia që njohim, edhe kur ende nuk kemi arritur në momentin për të kuptuar se çfarë po bën ai si pas psalmit 127, vargu 5. Kuptimi i përëndisë është i pamas, Pra a i ka një një uri universale të gjitha detajeve, të gjdo sprove me cilën për balemina. A i e di se si na vinë këto sprova, se sa mira njarje të pasbuluara për gjatë historisë i kanë shkaktuar ato. A i e di se sa pasoja të komplikuara do të prodhojnë të gjitha këto sprova. A i e di se këtësisht se sa shumë lot do të cilin ato në sytuaj, se sa shumë dhimje do të cilin në zemrën tuaj, se sa shumë bekime ato do të cilin në vitet që do të vinë. A i e di fundin që nga filimi. Kështu besonit e këzoti me gjithë zemrën tuaj dhe mos unë bështesni në gjykimin tuaj. Ky nuk është thjesht vargu më i dashur midis njerëzve të përëndisë është vargu të cilin ju e hasni, pasi i keni kërkuar për ndisë dhe asgjë nuk pëndodhë po në atë mënyrë që ju më ndoni se do të ndodhë të, nga që ju jeni duke u mbështetur në gjukimin të uaj. Biblia thotë të mos mbështeteni në gjukimin të uaj, por t'i besoni për ndisë, për ndisë që njihni, për ndisë që pëmësoni të njihni më mirë. Rrugët e për shpesh janë të paparashikueshme. Ndo ne bëjmë pyetje të tila si nëse përëndia di gjithë shka, edhe atë që ka ndodhur në të shkuarën, edhe atë që do të ndodhë në të ardhmen, përse i lejon ato që të ndodhin? Êshtë një pyetje arsueshme, por ne duhet kemi apsirë për gjithë dishmërin e përëndisë. A i ishe gjërat në plotësin e tyre, më të mua, përëndia ishe gjithë shka me një herë, ne e shojim jetën për mes një të qare të vogël në murë. Përëndia ishe këtë, ne shojim këtë. Isaia 55.89 thot, duke qenë se mendimet e mija nuk janë mendimet uoja dhe as rrugët uoja nuk janë rrugët e mija, ashtu si qijet janë më të lartë se toka, kështu edhe rrugët e mija janë më të lartë asë rrugët uoja dhe mendimet e mija janë më të lartë asë mendimet uoja. Jam i sigur që keni pasur momente si edhe unë, atësarim që nuk mund të kuptojmë do të përëndim. Unë të shiroj të kuptoj gjithë shka, thjeshtë kështu jam unë, por nuk mund të kuptoj do të përëndin. Rrugët e tij janë shumë të larta. Rrugët e tij janë përtej çdo gjëje që un mund të kuptoj. Dhe kur vjen puna tek shumë gjëra, ne duhet të se Perëndia thjesht ka më shumë informacion nga sa kemi ne. Dhe ne duhet t'i besojmë atij. Me kufijtë që ekzistojnë midis njohurisë son dhe njohurisë së Perëndisë Ne kemi një përndi të gjithë dishëm, miqë mi, dhe duke qënë sa i është i gjithë dishëm, ne duhet rëfejmë me shpejtësi më katë tonë, që përndi atë është më i di. Ne duhet të shiojmë me shpejtësi miqësin me të, sepse përndi anë adone edhe pse a i di gjithë për ne. Ne duhet i sjelim me shpejtësi lutje tona për para ti, sepse a i e di që më parë se qëfar në nevojitet dhe dëshiron të lidhet me ne dhe të nasjel në përputhje me të dhe ne kur nuk duhet të shkojmë diku tjetër më parë në kohët e vuajtjeve tona miqtë e mi ne duhet të shkojmë tek bariu i mirë dhe ja ku është në një fjali të vetme ai na njeh të gjithëve më mirë nga sa njohim veten dhe ai na don ne me shumë pasion Ma dija që shumë sa që dëshiron të kaloj përjetësin me gjithse cilin për neshë, A i në Bibël në thot, do të kthehem dhe do t'ju marë pra në meje, që aty ku jam unë të jeni edhe ju, përëndia dëshiron të jemi me të përgjithmonë. Më kujtohet se kam ledzuar diku se nëse përëndia do t'kishtë e frigorifer, fotojo e juaj do t'ishtë e të kdera e ti. Kaq shumë në do përëndia. Dhe e bukur e kësa e është, se ne tani e dim, se a i nuk në do nga që nuk e di se qfar do të bëjmë ne. A i në do, pavarësisht gjithë që bëjmë a i na do kështu si që jemi dhe a i na do aqë shumë të gjithve sa nuk do të në lërë në këtë mënyrë që jemi. Kjo është arsyë e pëse në kishë, apo jo? Që të mësojmë më shumë rrëth përëndis, të bëhemi më të njashëm e të dhe të shiojmë përfitimet e të qënit në një familje të përjetëshme. Më lejon e që t'ju them sot, se unë e njo këtë përëndi, a i është besnik. Në gjdo situat me cilën do të përbalen, i është besnik. Dhe ai dëshiron të jetë besnik ndaj jush, dhe nëse nuk e njihni atë personalisht, mund t'ju duket e çuditshme të dëgjoni një mesazh të tillë, sepse nëse nuk e njihni Perëndin, nuk mund ta kuptoni mesazhin. Por ju e njihni Perëndin së pari duke vënë besimin tek biri i ti, Tij Jezu Krishti, dhe nuk ka gjë më të mirë për ju se sa ta vini besimin tuaj tek Jezu Krishti. Faleminderit që na ndoqët sot në moment vendimtar. Sa më shumë që e studiojmë fjallën e Zotit, aq më shumë e kuptojmë se Zotit ju një dashur, dëshiron të ketë një mardhënje personale me se cilin nga ne. Nëse do donit të filonit këtë mardhënje me përëndin, hapi i parë është të pendojë për mëkatin dhe t'i kërkoni Jezu Zukrishtit që të bëhet Zotit dhe shpëtimtari juaj. Kur e merë këtë vendim për të pranuar dhuratën falës të përëndis për shpëtim, atëhere filon u juaj me Zotin si një kryesare në Krishtin. Ndaj nëse e keni hedhur këtë hap besimi sot, unë ju inkurajoj që të ndane vendimin tuaj me të kryshter të tjerë në një shërbes të besueshme ose në një kish lokale dhe të vazhdojnë kështu të rriteni në besimin e ri që keni gjetur. Zoti ju bekoft, nërsa filoni e cjën të me Zotin dhe pres të shiemi sërish herën tjetër këtu në moment vendimtarë.